Si mund të jetë kaq e padiskutueshme që një kryeministër apo në rastin tim, një kryetar bashkie, po ku jemi këtu? Në komunizëm, kur shoku Enveri vinte mbrapa një parti të tërë dhe një armatë të tërë me spion, të gjithë zyrtarëve të shtetit deri tek vrima e Chelsea, te shtëpia e tyre, që sot u dashka të arrestohet dhe të burgoset nga kjo gjykata politiko-mediatike. Titullari i institucionit sapo spaku ngre akuza për një apo disa zyrtar të institucionit të disa mira vetat që ai drejton. Erion Veliaj sot ka postuar status në profilin e tij në Facebook, ku në krye të erës shkruan: mesazh nga kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj. Pra nuk quan të lishëm votimin e Këshillit Bashkiak, as vendimin e prefektit të Tiranës, e po ashtu as vendimin e qeverisë. Ndërkohë ai ka bërë ankimim në gjykatën kushtetuese dhe sot në një status kundër të tjera ai i paralajmëron. Po postoi për të gjithë rrëfimin e parë të një serie rrëfimesh nga ata që me ose pa dashje kontribuan në kurthin e ngritur ndaj meje që prodhoi një hetim të palishëm nga anonimati. Erion Veliaj paralajmëron rrëfime në seri. Erion Veliaj ka punuar dhe kontribuar për Tiranën dhe ky është një fakt publik. Erion Veliaj u bë star në kryeqytet pasi Edi Rama e ngriti në qiell nga ku mori ndriçimin e djedhit socialist. Edi Rama e kandidoi 3 herë në Tiranë, çka nuk është asnjëherë mirë që një kryebashkiak të jetë me 3 mandate. Përvoja e ka treguar se në mandatin e fundit kryebashkiakët e hapin thesin dhe bëjnë çfarë të duan. Erion Veliaj ka hapur luftë me ish-miqtë e tij dhe me Partinë Socialiste, e natyrisht bashkë me të dhe me kryeministrin Edi Rama. Është një betejë e vështirë, por mesazhi i tij se do të rrëfehem ka një handikap të madh besueshmërie. Nëse duhej rrëfimi, ai duhet të ishte bërë në asamblenë e Partisë Socialiste ku ka milituar. Aty, sy më sy dhe ballë për ballë. Asë kohë kur ishte maj fikut, ai fitonte kredibilitet politik dhe merrte mbështetje politike, gjithnjë po që se ka fakte. Ose më saktë, nëse ka fakte, ai duhet të shkonte në SPAK e jo tani që SPAK-u e ka kapluar. E megjithatë, pendesa e rrëfyer besueshëm ka impakt publik, ku rrëfimet nuk duhet i bëjë sipas situatës politike dhe me aludime, por të hapi thesin në qoftë se ka realisht gjë në thes. Jemi të pandalshëm thot. Jemi të pandalshëm thot. Editoriali Koha Jon.